Shkallët në krye të kalorisë së artëve pamore Nikolet Vasia, ditën e sotme ishin të mbushura me kopucë të kuqe, që simbolizojnë humbjen e jetëve të grave nga dhuna në familje. Regjizori Adriana Dervishi shpjegon që nga viti 2009 ato vendosen në të gjitha sheshat e qyteteve në botë. Kopucët e kuqe që prej 2009-s vendosen tashmë prej 12 vitesh në të gjitha sheshat e qyteteve në botë. Në vende të ndryshme, nisin si një simbol i humbjes e jetës së gruas nga dhuna në familje, nga dhuna në rrugë, nga dhuna në shoqëri. Kjo nis nga një artiste dhe arkitekte meksikane, Elina Chavez, e cila humb motrën në moshën 32 vjeçare si pasojë e kësaj dhune, dhe që nga i moment kjo kthehet në një simbol të feminicidit, e cila duhet thënë vitet e fundit ka marrë përmasa gjithmonë më të mëdha. Kjo fushat kundër dhunës së grave në familje dhe shoqëri këtë vit ndalojnë në Durrës, në qarkun që vitet e fundit në bazë të statistikave ka regjistruar numrin më të lartë të këtyre viktimave. Ideja e kopucëve të kuqe nuk është ideja jonë, është ideja që ne e kemi përqafuar. Në Durrës vjen për herë të parë, ndoshta në Shqipëri për herë të parë, se jo pa një qëllim. Vitet e fundit Durrësi, qarku i Durrësit më saktë, sepse nuk dua që me Durrësin të nënkuptohen durrësakët. Por sigurisht të gjithë jemi fajtorë, ashtu siç a i floku i dëborës në një orteku mund të mos quaj veten fajtor, por është pjesë e këtij orteku. Dhe ndoshta të gjithë jemi pjesëtar të kësaj dhune që është në rritje dhe ku Durrësi për fat keq në Shqipëri është në vend të parë. Paralelisht me këtë, Teatri Aleksandër Mysiu me idenë regjisores Driada Dervishi, me aktoret Mimoza Marianaku, Andja Xhunga, Suela Bako, Adelina Muça, Alesia Xhemale, Monika Lubonja dhe gazetaren Vali Qyrfyçi ka përgatitur 8 histori të vërteta të rrëfyera nga 8 gra ku mesazhi është i qartë: ti thuat jo dhunës në familje dhe shoqëri për këtë qenie të brishta nga fillon jeta. 8 histori të vërteta, 8 jetë të grave të dhunuara. Dhe besoj që ky do të jetë mesazhi dhe them e gjitha kjo flet shumë për atë që ne duam të përcjellim.